Shërimi infeksioneve të bajameve nis në guzhinë. Çfarë duhet të përdorni? Një nga problemet më të përhapura shëndetësore gjatë stinës së vjeshtës dhe dimrit janë infeksionet e bajameve dhe grykve. Këto infeksione prekin kryesisht fëmijët, por nuk përjashtohen as të rriturit. Infeksionet e bajameve shkaktohen kryesisht nga bakteret nëpërmjet ushqimeve të konsumuara, por dhe ajrit të ndotur. Sipas të dhënave, bakteret përgjegjëse për këto infeksione janë kryesisht stafilokoku, streptokoku, myku dhe virozat. Infeksionet shoqërohen me probleme si vështirësi në gëlltitje, njolla të bardha në formë rrethore dhe skuqja e bajameve. Simptomat më të zakonshme të problemeve me bajamet janë djegja e fytit, humbja e oreksit, fryrje të gjendrave limfatike në anë të qafës dhe fytit, ethe, temperatura dhe dhimbje fytit. Ekspertët nuk përjashtojnë as humbjen e dëgjimit, vështirësi në të folur, dhimbje të veshit dhe erë të keqe të gojës. Kurat natyrale për shërimin e bajameve. Gjyshet tona kanë gjithmonë një zgjidhje, që sado të cuditshme të tingëllojnë, funksionojnë me të vërtet kundër këtyre infeksioneve të dhimbshme. Gargar me sodë buke. Ky trajtim është një nga më të rëndësishmit për shërimin e bajameve tek të rriturit dhe fëmijët. Ju duhet të përzieni 125 ml ujë të vakët dhe një lukë çaji me sodë buke. Përzieni mirë dhe bëni gargar duke mbajtur kokën lart në mënyrë që tretësira të arrit tek bajamet. Vërtiteni në gojë tretësirën dhe më pas hidheni atë në lavaman. Kjo gargar duhet bërë patjetër një herë në ditë. Një alternativë tjetër e praktikuar nga nonat shqiptare është lyerja e bajameve me sodë buke duke përdorur gishtin tregues. Por duart duhen disinfektuar mirë me alkol para dhe pas aplikimit. Mjalt me hudhër. Për këtë trajtim ju nevojiten një lukë gjelle me mjalt dhe 4 thelpinj hudhër të shtypur. Ato duhen përzier me 250 ml ujë. Kjo tretësirë duhet pirë 3 deri në 4 herë në ditë për 4 ditë me radhë. Në fillim duhet të pini gjysmën e gotës së lëngut dhe më pas të hani grimcat e mbetura në fund të gotës. Hudhra ju mbron me efikasitet nda infeksioneve dhe zbutojntjen e bajameve. Borzilok dhe limon. Zjeni 10 deri në 12 gjethe borziloku në rreth 400 ml ujë. Lëreni të zjejë për 10 minuta. Pasi ta keni kulluar, shtoni lëngu në një limoni, një lukë çaj me mjalt dhe 2 gram piper të zi. Kjo kur duhet pirë 3 herë në ditë për 2 deri në 3 ditë. Krip dhe piper të zi. Piper i zi shpërbën me efikasitet sekrecionet dhe largon infeksionet. Si pas informacioneve, kripa shërben si disinfektues, ndërsa limoni lufton bakteret. Në një tenxhere hithni 250 ml ujë. Shtoni në të një lukë gjelle me lëng limoni, një lukë çaj me piper kokër dhe një maj lukë çaj me krip. Pasi të kenë zjerë së bashku për 5 minuta, kullojeni çajin dhe shtoni në të një lukë çaj me mjalt. Ky çaj duhet pirë 3-4 herë në ditë, çdo ditë derisa bajamet të shërohen plotësisht. Një tjetër çaj i rekomandueshëm për shëndetin e bajameve është edhe ai me gingerfil, mjalt dhe limon. Ky çaj lufton bakteret, inflamacionin dhe rrit rezistencën e trupit ndaj këtij problemi. Ky informacion ka për qëllim të plotësoj, të mos vendësoj këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetësor.